Bashkimi Demokratik për Integrim reagon ndaj raportit të Komisionit Evropian për Maqedoninë e Veriut për vitin 2025, i cili është dokumenti më kritik ndër vite dhe konfirmon regres të theksuar të vendit në procesin e integrimit evropian. Sipas Bashkimit Demokratik për Integrim, raporti thekson mungesë totale për parimin e sundimin e ligjit dhe në luftën kundër korrupsionit, ku korrupsioni i nivelit të lartë mbetet i pandëshkuar dhe ndikimi politik në gjyqësor vazhdon të jetë i pranishëm. Komisioni konstaton se institucione kyçe janë të paralizuara, zyrtar publik ndërhyn në organet e pavarura, ndërsa reformat në drejtësi kanë mbetur në letër, thuhet në reagimin e BDI-s. Një ndër mesazhet më të rënda të raportit është se procesi i integrimit evropian është bllokuar nga vetë qeveria aktuale, e cila nuk ndërmori asnjë hap për ndryshimet kushtetuese të dakorduara me BE-n. Për pasojë, vendi nuk ka hapur asnjë kapitull të negociatave dhe nuk lëviz përpara drejt antarësimit. Raporti ngre alarme edhe për rënje të standardeve demokratike dhe polarizim ekstrem politik, presion mbi mediat dhe mungesë të mbrojtjes së gazetarëve, dobësim të luftës kundër korrupsionit, përfshirë skandale me pasoja tragjike, ngecje në mbrojtjen e të drejtave të qytetarëve dhe në funksionimin e administratës, thon nga BDI. BDI e konsideron këtë raport si dëshminë zyrtare të dështimit të qeverisë aktuale, e cila me paaftësinë, mungesën e vizionit dhe kapjen e institucioneve ka humbur mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar dhe ka kthyer vendin pas në procesin euroatlantik. Bashkimi Demokratik për Integrim mbetet forca politike që e ka çuar vendin drejt NATO-s dhe ka hapur negociatat me BE-n. Ne do të ndërmarrim çdo hap institucional për të liruar procesin integrues nga bllokada e sotme dhe për t'i kthyer vendit orientimin e qartë evropian. Qytetarët nuk mjaftohen me deklarata patetike të kryeministrit Mickoski se ne jemi shumë përpara Shqipërisë në integrimin evropian, e cila, edhe po të jetë e vërtet, është merit e qeverisjes tonë paraprake që mori hapa vendimtar në zhbllokimin e integrimeve euroatlantike. E ardhmja është në Bashkimin Evropian, prandaj çdo vonesë është humbje për shtetin dhe për qytetarët, vlerësojnë nga BDI.